subscribe dhe bëhu shqipfy që t'informu shqipare. E keni ditur se Gili dhe Ilir Berani fillimisht ishë në një klasë, madje ishë në dhe shok banke, pastaj për të bërë shok jetë për gjithë jetën. Qifti i pandashëm shpesh realizojnë fotografi të bukurat të cilat i ndajnë me fansat të shëndë. Janë martua në vitin 1910, që i bie 30 vite martes, nga e cila kanë dy djemë, Roberti dhe Redoni, Gili, folburrit të saj, i cili është një teskruës shumë i zoti në kombinim me talentin e bashkortës, ata kujdesen që të sillen gjithmonë muzikë të bukur. Dyshja simpatike, thuaj se nuk po plakën fare, ju që i mbani mend, mund të vërini se vetëm përinohen gjatë viteve. E sot, para 29 vite, erdhe gëzimi i parë për familjen, e për në këdat, Gili shfaqet nga bregdetimi në portret familjar. Sot, 29 vite më parë, erdhe te biri im i parë, Robert, për të më mësuar se në këtë jetë, ja vlen për të jetuar e sakrifikuar për një djalë si ti. Ti lumturia e krenaria e mamit, babit dhe vëllait tënd, Redonit, i bëfsh 100. Ishte mesazhi special nga nëna për djalin e madh, ndërsa të gjithë vëmendjen në këtë imazh po e marrin prindrit, të cilët po duken sikur të jenë shok dhe moshatar me djemt e tyre.